do marrë shkas nga një publikimi juaj në rrjetet sociale, në Facebook, ku ju thoshit që ndoshta mund të ketë qenë dhe e planifikuar. Ju lutem, a mund të më jepni disa nga detajet që ju bën të mendoni diçka të tillë? Po, në teorinë juridike, vrasja dhe grabitja e cila rezulton në vrasje dallon. Kjo ngjarje ose ky akt makabër nga mediat është trajtuar si grabitje. Grabitjet kryesisht shquhen me motivin për ta marrë sendin, ku grabitësi niset nga ideja për ta marrë një send të caktuar e ku nuk ka pikësynim ose qëllim kryesor vrasjen. Qëllimi i tij është ta marrë një send me dhunë ose kanosje serioze, shpesh edhe duke përdor mjet të rrezikshëm këtë rast si arma. Pra, grabitësit nuk e kanë për qëllim të të vrasin. Ata vrasin vetëm në rastet kur ndjehen të rrezikuar, pra, kur rrezikohet jeta e tyre ose eventualisht kur rrezikohet identiteti i tyre, sepse ndodh shpesh që grabitësit mund të jenë persona të njohur ose familjar të rrethit ngushtë apo rrethit më gjan, e cilët kanë informata për lëvizjen tonë, për pasurin që mund është me pas, gjerat me vlerë dhe mund të marrin aktet e tila dhe në rrasë se ta zvullohen e din që do të balafaqohen edhe me ligjin, edhe me turpin, edhe me gjykimin moral e shoqëror, prandaj edhe mund të bëjnë aktet e tila makabre.